Ike, Ike. Unë të shofë ato. Kani mike more mele zeta. Jo. Faqë, na merëm telefon Gjeni Garaj. Kam një mike me lezet, të lutem. A dhe mik gje e veti, zemra, ku e ke? Unë kam një mike. A ju që e këndon një non? A ju që këndon është gotë, ka një mik për lezet. A, ju se më ta për mua. Po të këndoj e ti? Po. Kam një mike për lezet, urdhe. Oke, ha. A kena i meni sante? Po, po, se fit telefonin, digjo. Do të kam një malgjim shumë të... Po që që si kikim telefonit a njërë? Sa e që marrë, e personi që përmeni është një pa disponushëm. Oke. Si ku se ka për paranesh nuk e ditë për të e asu është gjyvende. Ta është gjyvende. Gjyvende. Zoko purë, kemi gjuar zoko... A ma dhe na qmene në abonët, ke filmit rrugë të barda me dhe dhe. Zoko purë, nuk e këtë gjuar? Zoko purë, shqip është, apo e turqisht? Ja, është gërqisht. Dhe gjoni, tu sëqaro njere për gjithmonë, për ku të lejnë, kemi vizita vetëm ditën e shtunë. Po trelosë, ti që ato trelosë. Dalo, dale, le, anulloj vizitën, jo. Trelosë? Ja, është këtë gjithë në gjërë, atë të gjërë. Budala. Atere, e pasere miniruar të bëjmë serios. Jo kemi bërë apel për situata të vështira, ekonomike, të personave që kanë nevoj për ndimin e të gjithë. Realisht me të drejti kushtë të thotë, po shteti, që bën shteti. Duke mos ndjerë prezencën e ti shumë të fort në disa sektorë të ndryshëm, fundjavë ndryshë dhe emisioni Stop, në përmjet në mediatizimit të rasteve, ju ka kërkuar ndimin tuaj me aq para sa mundeni. Dua sot të bëjmë një inventar të gjërave që kemi transmetuar, ose më saktë njëri nga rastet e fundit që ishte sigurisht Roelia e vogël që kishte probleme me oksigjenimin e trurit, që u donisë se në Itali për të operuar, operacioni kishte marrë për sipër në fakt spitali italian atje ku do të operoheshe, por prindit për të ndërtuar një kohë të gjatë në të në spital donin një asistencë monetare. Ishte diku goli $20,000, ne e nisëm me $14,000 të bëra. Ndiqeni pak në rikujtimin e rastit të Roelias së vogël dhe nisjen në rinas drejt Italisë. Ndiqeni pak. Mosi në majtë e ti ke një fëmi në duar, është e rëndësë. Nuk e dija nga ta filloja, që isha një fëmi i vogë, ishe shumë e vështirë. Nuk e besoja që vajza ime ka këtë problem, sepse që kërë e vajzën tjetër, dhe të është nuk ishte mundur, sepse më thënë njërë janë të sakë, janë të dyja, janë njërë. Ishte gëzimi me i madhë, dhe më thënë kërëse dy binjake, në të marrë të beshë njëra, është të shumë e vështirë. I lutem gjithë shqiptare, ku do që janë. Brënda dhe jashtë të ditë, të vëndorë në zemë. Si për fëmine e tyre. Me aqë pak mundësi, pak. E të këthej sytë e Roelia jo, të kryojë diçka ati i kjo bajza, sa më parë. Se nuk kemi mundësi aqë shumë, se përbalojmë do të. Me të më kaqë, s'tua më shumë. Sotë... Po i kemë Roelian për në Gjenova, të Italisë, vajza të filloj terapinë. Falenderoj të gjithë shqiptarët që mundësua në koka ishte shkurëtër mundësin që Roelia të filloj terapinë. Falenderoj emisionin Stop, Arbra i Darit dhe të gjithë shqiptarët që mundësua në kurimin e vajzës time jashtë shtetit. Edhe besoj do arrije quma se ke... Një falenderim për jashtëzakonshëm për gjithuj që kontribuat. Ja dhe kështë, ja Sheshi, ja Mejdani. Gjithë kontributet e juaja, bënë të mundër që vajza prindrit, sepse duhet të rinë atje vajzës, të nisën drejt Italisë. Tani me duhet të flasë për një rast tjetër, që në fakt e kemi bërë publike në rjetët tona, fundjavë, ndryshë dhe emisioni Stop. Po duha një dorëgjitë shumë madhe për Arbenin. Arbeni është një qytetar shqiptar që jeton në Austri. Tek mori vesh rasin e shtëpis në Shkodër, familje Saxhia, që jetonë në ca kushte mizerabël, u nisë nga Austria dhe sodhi 20,000 euro. Këto janë pamjet e shtëpis vjetë, në fakt do të shkoni dhe në materialet që do të transmitohen. Si ka qënë? Një kusret që ameti, një kapraur e madhe. Shive një pak, në fakt jo i bje era para fundit, se do të shkoni në kronikë, që do jetë aty është era fundit që shkoni. Ja. Kjo është shtëpia e re, e bukur dhe e pastër.
për të respektuar, për të respektuar Arbenin dhe gjithë ata që marrin përsipër kalon gjendje. Për gjithë ata që marrin përsipër, të ndihmojnë familjet të varfra, të ndihmojnë njerëz që kanë nevojë. Dhe për gjithë ata që vazhdojnë dhe thojnë atë tipin që s'japin i kokër legu, por kjo është qasje tyre, jo dhe po ju pse e nxirrni në ekran. E nxirrin pikërisht që këto që thonë si punonotët janë sa më pak në vend, që të ndihmojnë njerëzit që kanë kemi mundësi dhe mundemi. Ndiqeni pak. Si shoqët dhe mija. Nuk është, nuk kjo është shtëpi, për është një kasollë. Të kemë dhonë mendime, të kemë një banjë që të lahem. Keq bo, keq bo. Shpijet e në gjanë e zemë, kër e shëvajzët. Veç të shëve ti gjallë një shpi. Dhe me dekë s'kam gollë, veç të shëve. Ka mole, dorë, dhe me po shpi, sa të me dikë, sonde, dorë. E shtë është të djollë, të dhime një djollë. Hajde, përshëndetje, mirë se erdhën në shtëpinë juaj. Përshëndetje. Mirë se erdhën. Si po ju duket? Bukur. Zonje, se ti ke vujt më shumë për këtë. Tani vetëm lot gëzimi. Inshallah ja u jap Zoti shëndetin, ne keni gjithë të mirat. Dalë të akzosh, kjo është dhoma jote, do mundohemi që të cilim dhe një kompjuter, që të ta përdore është për shkollë. Gjaja me e mirë që ndodhë një, dhe që mund të ndodhë një njeri ose për tja sot. Unë jam njeri me i luntën, që jam mesin e ju i këtu sot. Faleminderit shumë, në emër të familjes. Faleminderit gjithë shqiptarët që kanë ndihmu, nuk e kisha ndërru të kisha në vëmëntime në iha. Se kusht i kja po shumë qia, falenderoj Arbenin, Arber Hajdarin, që nga kam dhanë këtë mundësi me po si shpi ka qëtë mirë. Tak zosh! Në vëndë e shpirë. Tak zosh, mërë! Arben! Faleminderit, Arben! Ales dute, ja? Dhe tani! Një rast, jo se të tjerët, jo. Të gjithë janë të trishtë, të gjithë janë ndjenë shqetësim, ku dhe të mërzisin. Është historia e një djali që ka nevojë për një transplant veshkë. 23 vjeç, Mario, 23 vjeç. 23 vjeç, ky është Mario, e ka gjetur dhuruesin e veshkës që është nëna e tij. Duan vetëm, janë më e pak GoFundin, që se mos ngatmoj, sepse Mario më është rast që më ka shqetësuar. Janë 22.000 dolarë, që duhen deri tash në lançimin e kemi bërë në rrjetet sociale, janë mbledhur 7036 dollarë, sigurisht vlera updatohet. Është shumë e thjeshtë mënyra për të dhuruar, jo kemi thënë, dil pak, kliko ke donate now, të lutem, mausi. Okay. Klikoni donate now, po fokusoj kamerën, të lutem, ke procesi. Vendos shumën që do, 1% që e mban vetë llogaria e GoFundit atje ku është në Amerikë. Edhe vazhdoni pas reptecioni me numër kartë, është një proces shumë i thjeshtë. Pra me këtë gjë shmangë të gjitha këto deklarohen në sistemin amerikan të tatimeve. Të gjitha paratë që të rriqen shkojnë atje ku duhet, sepse nuk të falë amerikani. Këtu mund bosh një gjokit tatimet, por amerikani nuk të falë. Të gjitha janë transparente, për këtë arsye kemi bërë të gjë. Pra, dhe për të shmangur ndonjë keq informim ose ndonjë keq mendim, po që nuk ndodh, dikush që duhet ta çojë me dorë, me zarf apo ku tjetër. Sigurisht një pensionisti që e sjell që është i pamundur mund t'ia marrë këtu në të voglan. Po juve të tjerëve që keni karta kështu karta krediti në përduar, mjafton një klikim për ta ndihmuar djalin. E ka gjetur donatorin, është nëna e tij, për t'i dhënë veshkën, thjesht do 22.000 dollar për operacionin. Për operacionin. Ndiqeni pak apelin.
me vesh këtë kam kohë që vuaj. Muaj vjetor isha gjendje kome. A di që më rëpërë? 12 ditë. Dhe tani kanë filluar dializëm. Qenë muaj janar dhe tani. Tani i kam jashtë funksionit të dyja. Jam shumë i prekur nga ana shpirtërore. Dua që ta shikoj edhe atë djalë si shok të ti. Marrë që pre vitesh, po nga veshkat. Marrë as vishit, as lehet vetë. Kërkon dim në nëna. Marrë jo rëndua shumë. Unë nuk e shikoj do të marrë jëndë së murë. Më para ka bërë gjithë gjitha një sëbit atëma. Jam i lodhur, jam shumë i këputur. Ashtë do mos dëshme të vëndimoj njëri në familjes, se kjo nuk duhet njëme me të infektohet. Marrë jo rëndua shumë. Unë nuk e shikoj do të marrë jëndë së murë. Kam dje shumë frikë dhe shumë mangësë, nuk e di, ishte një tmerr i vërtet, nuk e prisja atë moment. Pata shumë frikë se 90% e humbi jetën, ai ishte momenti më i keq jetës time. Më doli zemra në vendi, në ato momente humba mendjen, humba të gjitha, thashë se kaq ishte jeta e Marios. Ju lutem gjithë shqiptarve kudo që janë të na ndihmojnë për këtë rast, sepse jemi në një hall tepër të madh, bëhet fjalë për një jetë njeriu, jetën e Mario Sicilies në lulën e Erinis, me sa pak mundësi të kenë të na ndihmojnë. Të kem pak mëshirë për djalin tim. Unë dua jetë për Marion. Kjo është presa ime e fundit, vetëm transplantje zjit. Le ta ndihmojmë djalin, sepse është një djal i ri. Është një djal i fuqishëm, i ka rënë një hadh i madh. Në fakt, po, nënat janë, është ajo shpreha që është në për këto zilet zviceriane, se çdo familje në Zvicër ka një zile për të rritur të afërmit, për drek apo kujt që janë. Dhe në për disa syresh shkruhet Zoti për të ndodhur kudo, dërgoj nënat. Nënat, që bën sakrificë shumë madhe. Ta ndihmojmë me sa mundemi të gjithë. Nuk është shumë maramëndse, nuk është shumë e madhe, po është i shumë që djalit i jep një mundësi ta rifilloj edhe një herë të luftoj fort me jetën e tij. Edhe në kujt dihet, nëse mund të jetë ai që do të nisi një nismë për këdo nga ne, mos e paçim nevojën kur për këtë gjë, po për diçka tjetër më sociale. Natën e mirë dhe përshëndetje, shihemi të hënën. Të hënën. Friti. Të hënën mos harroni, të hënën. Futun dupunu ato. Të rreni që thua ti. Të hënën. Të hënën. Friti. Zonza. Zonza. Telefononi në 042 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos harroni edhe numrin tuaj të celularit.